Fajko Nica ishte një nga intelektualet e mëdhenjë shqiptar në dekadat e para të shekullit 20. Ai ishte i pari shqiptar që mund të konsiderohej si një evropian me gjithë kuptimin e fjalës. Konica lindi më 15 prill 1876 në fshatin Konic në rrëz të maleve të Pindit. Në atë kohë, ky fshat ishte pjesë e vilajetit të Janinës. Në vitin 2010, unë shkova në Konic për të kërkuar shtëpinë e ti dhe në fakt e gjeta, por ajo ishte thuajse krejtësisht e shkatruar. Kishin mbetur vetëm muret dhe çdo gjë brenda ishte e rrënuar. Por duke që kishte qenë një shtëpi e madhe, me shumë dhoma dhe me trua rreth e rrotull, ishte një shtëpi tipike shqiptare, dhe në fakt siç e ka pas thënë edhe vet Faiku, shtëpi më shqiptare se timen nuk gjeje në tërë Toskërinë. Kjo kishte qenë një dere madhe bejlerësh të Toskërisë dhe kishte patur lidhje me Ali Pashë Pelenë, dhe në fakt shtëpia ishte shumë afër Sarajeve të Hankos, nënës Ali Pashë Pelenës. Fajko Nica e bëri shkollën fillore në turqisht dhe pastaj shkoi për 2 vjet në Shkodër në Kolegjin Jezuit dhe më vonë në Kolegjin Galatasaray të Stambollit. Në vitin 1890, kur ishte 15 vjeç, ai u dërgua për të studiuar në Francë. Konica ishte një i ri mjaft erudit dhe në vitin 1896, në moshën 20 vjeçare, themeloi në Bruxelles revistën Albania, e cila u bë shumë shpejt organi më i rëndësishëm i shtypit shqiptar. Në vitin 1902, ai shkoi në Londër dhe vazhdoi ta botoi revistën Albania atje. Në fakt revista Albania është kryevepra e Fajko Nicës. Sot e kësaj dite, revista Albania është një burim i pashtershëm për të njohur gjuhën, kulturën, traditat e popullit shqiptar. Fajko Nica ka hyrë në historinë e kulturës sonë kombëtare, jo vetëm si erudit dhe stilisti përkryer, por edhe si shkrimtar me vlera të shquara ide artistike. Revista e tij Albania, që botohej edhe në frëngjisht, ndihmoi për ta bërë kulturën dhe çështjen shqiptare të njohur në Evropë dhe hodhi bazat e prozës shqipe në toskërisht. Albania është periodiku më i rëndësishëm shqiptar që ka ekzistuar deri në luftën e dytë botërore. Aty u bën të njohur së pari letrar të tillë si Thimi Mitko, Konstantin Kristoforidi, Andon Zako Çajupi dhe Gjergj Fishta. Revista Albania, që financohej deri në një farmase nga Austro-Hungaria, e cila kishte protektoratin kulturor mbi katolikët shqiptar, botonte artikuj dhe informacione mbi një gamë të gjerë temash, si historia, gjuha, letërsia, folklori, arkeologjia, politika, ekonomia, feja dhe arti, dhe përbën një mini enciklopedi të kulturës shqiptare të asaj periude. Konica e vlerësonte shkëmbimin e lirë të ideve dhe madje i vinte kolonat e Albanias në dispozicion të kundërshtarëve të tij për të nxitur debatin me ta. Ai ishte një polemist i shkëlqyer dhe arma e tij më e spikatur ishte sarkazma. Në këtë frymë ai shkroi shumë ese, punë që do ta vazhdonte edhe në vitet e mëvonshme kur u zhvendos nga Evropa në Amerikë. Ky stil të shkruari që ai përdorte solli një frymë të re dhe mjaft interesante në letrat shqipe. Konica u përpoq për një kulturë perëndimore në Shqipëri, por ai vinte rëndësi edhe vlerave të traditës shqiptare. Për shembull, ai ishte një nga të parët që hodhi idenë e botimit të teksteve të letërsisë së vjetër shqipe. Në një artikull me titull Për themelimin e një gjuhe letrarishte shqip, të botuar në numrin e parë të revistës Albania në Bruxelles, Konica vuri në dukje rëndësinë e nevojës e një gjuhe të unifikuar letrare shqipe. Ai sugjeroi një zgjidhje në të cilën dy dialektet kryesore të shqipes, toskërishtja dhe gegërishtja, të shkriheshin pak nga pak me njëra tjetrën.
Vetë stili ti të shkruarit ishte i rrjedhshëm dhe ndikoi mjaft për ngritjen e nivelit artistik të prozës në toskërisht, e cila disa dekada më vonë do të formonte bazën e shqipes letrare moderne. Sipas poetit të famshëm francez Guillaume Apollinaire, Konica e ktheu shqipen nga një gjuhë pa përpunuar në një gjuhë të bukur, të pasur dhe të zhdërvjellët. Kur ishte në Bruxelles, Konica pati korrespondencë me Apollinaire-in rreth një artikulli që ky poet botoi në gazetën Le Hopin. Kur Apollinaire qelloi të shkonte në Londër, ku tashmë kishte shkuar për të jetuar Konica, ai qëndroi në apartamentin e Konicës. Më vonë, ai botoi disa kujtime për Konicën në revistën Mercure de France, ku shkruante: "Nga të gjithë njerëzit që kam takuar dhe që e kujtoj me kënaqësi më të madhe, faji Konica ishte ndër më të pazakontët." Fanoli do ta quante më vonë Konicën krijuesi i parë i prozës moderne shqipe. Në vitin 1909, i ftuar nga Fanoli, Faiku shkon në Boston. Ai zbriti nga ania me veshje shqiptare, siç e shikoni këtu, dhe shëtiste nëpër Boston me këtë veshje për të reklamuar Shqipërinë. Pas ardhjes në Amerikë, ai u bë redaktor i gazetës Dielli në Boston, e cila ishte themeluar nga Fanoli po atë vit, pra në 1909. Dielli ishte gazeta e organizatës Vatra, dhe në 1912, Konica u bë sekretar i përgjithshëm i Vatrës. Në fund të vitit 1912, ai shkoi në Londër si përfaqësues i Vatrës për të mbrojtur interesat e Shqipërisë në konferencën e ambasadorëve, e cila do të shqyrtonte çështjen e njohjes së kufive të shtetit të sapo krijuar shqiptar. Pasi kaloi disa vite në Austri dhe në Itali, u ftua nga Vatra për të bërë kryetar i saj dhe në tetor të vitit 1921 u rikthye në Shtetet e Bashkuara dhe rifilloi punën si kryeredaktor i gazetës Dielli, ku kishte edhe rubrikën e tij Shtylla e Konicës. Në vitin 1926, presidenti Ahmet Zogu e emëroi ministër fuqiplot të Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, pra ai u bë ambasador i parë i Shqipërisë në Washington. Dhe gjatë qëndrimit në Washington, Konica e përfaqësoi denjësisht vendin e tij të vogël. Ai ishte më i njohuri dhe ndër më të diturit mes diplomatëve të huaj në Washington, me sa kam zbuluar nga kërkimet e mia në arkivat e Washingtonit dhe në shtypin e kryeqytetit amerikan të asaj kohe. Konica banonte në hotelin e famshëm Mayflower, ku hynin dhe dilin njerëzit më të shquar të Amerikës. Ai shkruante në shtypin amerikan dhe opinioni i tij respektohej nga gazetarët, respektohej nga personalitetet dhe politikanët e kryeqytetit. Konica e vlerësonte shumë publikisht mbretin Zog, të cilin e quante Skënderbeu i dytë i Shqipërisë. Ai nuk e shante kurrë Shqipërinë në sytë të huajve, dhe përpiqej t'u tregonte të huajve se Shqipëria ishte një shtet që po konsolidohej nën mbretin Zog, pra ishte një shtet normal. Me pushtimin e Shqipërisë nga Italia, më 7 prill 1939, Konica bëri deklaratat fuqishme në shtypin amerikan kundër pushtimit italian, në një intervistë të gjatë për radion NBC të nesërmen e pushtimit, pra më 8 prill, ai mes të tjerë është tha: "I would like to thank you and the National Broadcasting Company for this chance to speak. There are many ties between Albania and America. We have never forgotten your Red Cross mission after the war and the equipment you left there, which was the beginning of our own Red Cross. Our Queen is part American. The Albanian movement for independence
was inspired by American ideals as well as by the memories of our past. It is the Albanian refugees in the United States who gave to that movement its strength. As your Secretary of State said today, the invasion of my country violates the will of all the peoples of the world, the will for peace. Edhe pse Shqipëria ishte e pushtuar, qeveria amerikane vendosi ta njohë Konicën si përfaqësues të vendit të tij në Washington. Mirë, por pas 2 muajsh, sekretari amerikan i shtetit Cordell Hull e thiri në zyrë dhe i tha se i vinte keq, por për shkak të situatës ishte i detyruar të mos ja njihte më privilegjet si diplomat. Ky ishte edhe fundi i karrierës diplomatike të Konicës në Washington. Konica vdiq në Washington më 15 dhjetor 1922 dhe u varros në Boston. Në vitin 1995, pas rënies së komunizmit, eshtrat e tij u transferuan në Tiranë dhe ky ishte ndoshta edhe amaneti i faj Konicës, i cili u përpoq gjatë gjithë jetës së tij për Shqipërinë.